Twitter duket se është zhytur në kaos. Rrjeti social i ka hequr tikun blu të verifikimit mira përdoruesve, duke shtuar shqetësimet për shtimin e llogarive të rreme. Tashmë, personat që duan të kenë një llogari të verifikuar në Twitter duhet të paguajnë 84 dollar në vit për të mbajtur tikun blu. Por teksa yjeve si Beyoncé apo Cristiano Ronaldo ju është hequr verifikimi pikërisht se nuk kanë paguar, pronari i Twitter Elon Musk ja ka dhuruar tikun blu personazheve të tjerë të cilët nuk e kanë kërkuar verifikimin. Brenda disa orëve pasi humbi tikun blu një llogari që pretendonte të ishte Hillary Clinton, lajmëroi se ishte senatori amerikane do të garonte për presidencën. Llogaria më pas u pezullua. Disa përdorues të rrjetit social thonë se tarifa 84 dollar për tikun blu do ta bëjë të vështirë dallimin mes llogarive të vërteta dhe imituesve. Që tani kanë filluar madje rastet e blerjes së kësaj shenje të verifikimit nga persona të cilët kanë një historik të shpërndarjes së keq informimit në rrjetet sociale, duke shtuar debatin për pasojat e rrezikshme që kjo gjë mund të shkaktojë tek përdoruesit e rrjeteve sociale.